Ti ke qenë në X Factor? Po. Si përfundoi, si shkoi si eksperiencë? Nga kur të përmendet X Factor, ki kujtime të bukura apo shumë? Edhe pse unë shpesh e kam thënë, ndoshta kanë kaluar edhe shumë vite, edhe në shumicën e emisioneve kam përmend, edhe mendoj se ndoshta bëhet banale çdo herë të u përmend, por me të vërtet do jetë çdo herë në kujtimet e mia, sepse aty jam rrit edhe në aspektin profesional, po edhe jam ndërtuar si njeri, do të thonë edhe në karakter jam ndërtuar, edhe do më përcjellë çdo herë memoria X Factorit deri në fund. Ke gabu diçka gjatë rrugës? Po. Kam gabu qëndrimin, do me thënë që nuk qëndrova dhe të vazhdoj në Tiranë. Kjo është... E vështirë të bësh karrierë të tu? Kjo është pastaj një temë tjetër, po shkak i familjes. Unë mendoj se ndoshta sot do ishte pak më ndryshe, po atëherë kam qenë shumë më i ri, edhe jam ndiku. Asaj përket tetovës, ku e fusë edhe vetën artistët e ri në Maqedoninë e Veriut, do me thonë, jemi në një zonë shumë reziku. Se? Sepse ne e dim ma para se qëfar artistë është ka patë Maqedonia e Veriut, duke filluar Adrian Gaxha, Big Mama, Elita 5, Tuna, e shumë tjerë artistë, ndërsa sot, për fat keq, nuk prodhon asë një artistë si që duhet. Pas X Factorit, sa je i kënaqur me rrugtimin tëndë? Sa të ka hap dyer X Factori, sa të ka dhënë mundësi dhe sa i ke shfrytzuar në fakt? Dyer më ka hap, do me thënë, gjithë shka ka ndodhur në maksimum. Dyer të... atë aftësim për skenën, eksperiencën që kemi bashkëpunu me ndryquës më të mirë të Evropës. Do me thënë, ato kanë qenë që unë mendoj se sot edhe artist shumë të mdhej nuk i kanë ato eksperienca. Kush ka punuar me atë produksion e din sakse për çfarë kam fjallën. Do me thënë, është një produksion shumë i madhë ku punohet shumë profesionalisht. Mirë po, do këthejmë prapë pas X Factorit është desht, unë jam mundu me forcat e mija maksimum, mirë po kjo që po e them sepse nuk kemi krah në artistët e ri në Maqedoninë e Veriut. Ndryshe nga Shqipëria dhe Kosova që kanë sponsorat të shumë të vlerësojnë artin në gjitha aspektet, tek ne është shumë problem. Po kolegët kanë dhënë krah? Aqë sa kanë mund, unë e mendoj se ata kolegë që i kanë pas të afer, e kanë dhënë maksimumin e tyre. A konsideron se kemë rrinë në një stat ku duhet bësh një hap vendimtar drejt karjerës të ndë? Absolutisht po. Absolutisht po. Cila është levizja e radhës? Qëfar pret? Apo ku synon? Do me thonë, ne synojmë tregun shqiptar, asë që diskutohet. Por synimi im është ndoshta pak vështirë, sepse unë jam më shumë si që dhe e këndova këngën, të këto këngët që kanë vlerë, kanë tekst dhe kanë pesh, nuk dua që të ofendoj dhe ka absolutisht se nuk ka muzikë të keqe fundit, por unë jam në këtë zhanër të muzikës që do e kemë vështirë, por unë do luftoj dheri në fund. Absolutisht, nuk do zohem kur. Tirana, Prishtina, janë konsideratën të ndë? Absolutisht, po. Tjetosh atje, apo këtu? Mundësia ma e vogël nuk i them jo. Mundësis më të vogël nuk i thu jo? Jo. Po kryo e mundësin, qëfar prejtë? E po ndoshe nuk kanë qenë rrethanat, sepse gjdo ere jam mundu edhe aspektin, sepse jam i diplomuar edhe si solekën këtar, jam munduar edhe aspektin e shkollimit, timbaj gjitha nga pak, por si që thasht, shumë është e nevojshme për artistët që t'kenë krah, dhe t'kenë dika që i sponsorizohen, dika që i shtynë. Qëfar t'ka shgënyu këto vite? Qëfar t'ka mërzit në këtë profesion? Absolutisht kjo që e thash, shpesherë kom pas vendime, si që the edhe ti, që jam dorzu, mirë po ka pas njerës që me mundësit e veta dvogla, më kanë dhënë një motivime dhe më kanë ngritë për sëri në atë statin ku kam qenë.